Gëzuar, me extra latte kafe. Coffee. Ta gëzojnë ata puthjen. Shyqyr që u puthën. E vetmja gjë që mendoj unë tash është, do zoti për shembull ai çuni i Ndritit. Mbase ka qenë në gjumë në atë orar, edhe mos ta shikoj këtë video. Foli ajo Armina e shkretë. Foli Angeli. Jo, po femra duhet vlerësove. Ku ti flasësh, fole rruaj vezë. Fole rruaj vezë. Rruhet veza? Jo. Merr vesh Vanessa? Jo. Nuk është problemi që po bën mëkat, që po dashurohet. Absolutisht bre, po bën gjën më të bukur, por të dashurosh Dale vlla se ka ca hapa. Ai se di ku është vet. Unë mendoj që këta të dy, ky çuni kundrejt kësaj çupës, e ka thjesht çështje epshi, asgjë tjetër. Fiksimi, ku di unë, nuk e di. Se edhe mbyllja atje, që është e vërteta të largon pak nga jeta e përditshme apo ajo seksuale. Kështu që Pimi extra latte coffee nga Dedja Group.